Parashikimi i motit në RTS. Shikues e radio televizionit shqiptar, për shëndetje, mirë se erdhët në zhurmimin e kushteve atmosferike duke bërë analizë të modeleve matematikore në shkallë europiane. Presioni i lartë atmosferik i fuqizuar në Europën qendrore po dominon një pjesë të Europës perëndimore, duke garantuar stabilitet të kushteve atmosferike edhe në territorin e Shqipërisë. Pra vendi ynë sot u dominua nga akthjellime në zonën perëndimore. Fenomeni mjegullës ka qenë prezente përgjatë luginave në orët e para të mëngjesit. Temperaturat në ekstremet e tyre u luhatën në zonat malore -6-9, zona qendrore -3-17, zonat bregdetare 2 maksimumi 16 gradë. E ndërsa Kosova për ditën e diel, moti do tjetë me mjegull të dendur dhe kthjellime. Temperatura do të zbresin -6-2 gradë në mëngjes, gjatë ditës parashikohen 0-3 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë nuk priten në ndryshime në kushtet atmosferike. Moti do tjetë me kthjellime dhe shtim të vranësirave mesatare në zonën perëndimore, për shkak të masave ajrore me lagështirë nga mesdheu. Temperatura do tjenë me rritje në mëngjes dhe pa ndryshime në mesditë. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë, ndajemi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.